Gati një dekadë më parë nga ky stacion e kurdhor udhtonin mira pasagjerë me tren nga Korça dhe Pogradeci drejt Elbasanit apo Tiranës, si një mënyrë alternative me kosto të ullët. Sot ky stacion i njohur si guri i kuq në Pogradec, hesht dhe duket sikur tretet nën vete nga dita në ditë. Ish punonjës të Ekurudhës kujtojnë vitet e punës dhe shprehen se Ekurudhën e mbytën partitë politike me pretendimin se ishte jo rentabël. Gjatë kohës tonë në 83, deri në Mosgaboj, nga 2010 e 11 kanë qenë rreth 300 punëtorë. Që nga 87 deri në mars të 2013. Aty, pasëndaj, jemi shkëputur nga puna, prefekt, asistence, se duhet me pretendimin që Ekurudha është jo rentabël. Në qoftë se partitë nuk do të kishin ndërhyrë në sistemin e Ekurudhës, Ekurudha do ishte gjallë akoma. Jo vetëm për ishpunojësit, por edhe qytetarët që dikur e përdorin udhtimin me tren, shprehen se ky shërbim duhet të rikthehet sa më parë, edhe si një mundësi për shtresën e varfër, por edhe si një udhtim më i sigurt. Hukaraja ku? Ku e djelë do të paguar shumë leka me fugond? Pra, është rëndësishëm që t'ishtë në treni, si pas? Ishte shumë, e rëndësishme. Të hapet dhe shpë njëzit fukarajnë, si da mos. Duhet të hapet aji. Të shko një juverë, hatë shko në dhe nuk rrimë për makinat, rëdojnë, behen ato, ka aksidente. Premtimet për projekte ndërkombëtare të Ekurudhës, por ish punojnësin duke si deja vu, që përsëriten për çdo fushat elektorale. Projekti këtyre të shi, të këtyre 30 vjetëve ishte që stacion ndërkombëtar do bëshën linë. Në më ka 20 vjetë që premtoheshet. Tëra që vërrit e kanë ardhur, jo do vi një kompani kineze, jo do vi një kompani ashu qeke, jo do vi një kompani italiane, gjëndi që asë njërë nuk e zbatuan në të projekt. E derisa këto projekt premtime fushatash të zbatohen, qytetarët dhe ish punojnësit e Ekurudhës në gurin e kuq duhet të mbajnë gjallë kujtimet.